Në orët e hershme të mëngjesit të sotëm, nga holli i kuvendit të komunës së Ferizajt, u bë shpërndarja e materialit zgjedhor jo sensitiv për votimet e nesërme në 44 qendra votimi, sa janë gjithsej në komunën e Ferizajt. Udhëheqësi i procesit zgjedhor në Ferizaj, Shaban Regja, tha se tashmë gjithçka është gati për nesër që të fillojë në ora 7 procesi i votimit. Prej orëve të hershme të mëngjesit, ne kemi filluar shpërndarjen e materialit jo sensitiv, që përbën kutijat e votimit, kabinat dhe materialin tjetër administrativ për menaxherët e shkollave dhe për këshillat e vendvotimit, të cilat mirën një ditë para ditës zgjedhjeve. Deri tash procesi ka shkuar, edhe pse është ditë e ftohtë, mirë po, deri tash nuk kemi pas probleme dhe çdo gjë që është planifikuar deri më tash ka shkuar, ka rrjedh krejt normalisht. Derisa sot po shpërndahet materiali jo sensitiv, ai i ndjeshëm do të shpërndahet nesër, e i cili deri në kohën e dorëzimit në për qendra votimi do të ruhet nga policia. Tash janë rrugës për materiali sensitiv, i cili do të shpërndahet nesër në orët e hershme të mëngjesit, do të janë plet votimit dhe gjëja më e rëndësishme e këtyre zgjedhjeve, pastaj vulat e materialit tjetër që shpërndahen ditë të zgjedhjeve. Në këto zgjedhje do të jenë edhe ekipe mobile që do të jenë në shërbim të personave të infektuar me COVID-19 në mënyrë që edhe ata të votojnë. Në komunën e Ferizajt, me të drejtë vote në këto zgjedhje, kanë mbi 104.000 votues.